shoqërisë, ne kemi pasur zjarrvënie të qëllimshme. Dhe për këtë, gjithë efektivit zjarrfikës në bashkëpunim me strukturat e tjera të dëmarsit bashkisë, drejtoria e pjekullotave, Agencia e Shërbimeve Komunare, me drejtor Sejt Rondon dhe drejtor Adriatik Konjen, kanë kontribuar maksimalisht për evitimin dhe pengimin për parimin e zjarreve, pasi kanë qenë tepër të rrezikshme dhe në një kohë jo shumë të përshtatshme. Në këto zjarre, si rezultat, i ka favorizuar dhe shumë era, dhe rreziku i madh ishte që nëse do të ndryshojë kahu i ndryshimit të erës, atëherë ne mund të na rrezikoheshin banesat në fshatin e Erindit. Kemi pasur zjarrvënie të qëllimshme në Mashkullor, në Lungjëri, kemi pasur zjarrvënie në Ramanza të Picanit, në Zhulat dhe në disa njësi administrative, gjë për të cilën ne kemi bashkëpunuar me strukturat lisbatuese, me policinë e rendit dhe aktualisht me djenin tonë në informacionit që ne kemi, janë 5 persona në ndjekje penale dhe janë në organin lisbatuese ato që do t'japën mendimin që janë vërtet persona të dyshuar për këtë punë, por në këtë drejtim unë jam plotësisht dakord me juve, nuk duhet që të falen dora varastare e këtyre njerëzve sepse dëmtojnë gjithë faunën, dëmtojnë ambientin dhe dëmtojnë të vetme pasurinë që ne e kemi që marrë oksigjen në këtë vend, sepse është një natyrë shumë e bukur, sidomos zona e Antigonës, zona e Lungjërisë, dhe të gjitha janë vende të pillëzuara, por persona të veçantë për të përfituar në mënyrë të jashtëzakonshme kullota për interesat e tyre të ngushte, arrin deri atje që vërtet vendosën zjarri, por nuk dinë se çfarë përmasa do marrë zjarri, edhe del jashtë kontrollit. Ju them se me këto mjete, me këto infrastrukturë, me këta njerëz, ne e kemi kryer misionin në më të mirën e mundshëm, pavarësisht sepse ti për me të drejtë shqetësimi juaj si gazetarë dhe gjithë komunitetit do të di për humbjen e dy jetëve të njerëzve në fshatin Nasim Zenel, gjë për të cilën është një dhimbje që na lëndoi shpirtin të gjithëve dhe dëshirojmë që raste të kësaj natyre mos të përsëriten më. Për sa i përket këtij problematike, janë organet e tjera lisbatuese që merren me hetimin dhe investigimin e problematikës për arsyet. Kurse ne si stacion zjarrfikës jemi munduar që të kryejmë misionin tonë në më të mirë mundshëm. Gjë e parë e këtij misioni sipas ligjit 152/2015 për shërbimin e nevojës nga zjarri dhe shpëtimi është shpëtimi i jetës së njerëzve, gjë së gjallë, pronës private, pronës shtetërore dhe objekteve të gjithë komunitetit. Kjo po në radhë të parë shpëtimi i jetës së njerëzve. Për këtë ju garantojmë se në misionin tim do ta kem primar vetëm nëse do të shfaqet një vatr zjarri me përmasa të mëdha, me njëherë unë do të organizoj punën për të evituar afrimin në banesa për të shpëtuar jetët e njerëzve. Pastaj për sa i përket pjekullotave, ne kemi thrasëm në ndihmë nëse zjarri merr për masë më dha, thrasëm në ndihmë edhe bashkitë fqinje sepse kemi në misionin tonë për të na ndihmuar ashtu siç na kanë ndihmuar në njësinë administrative të Antigonesë.